Këshilli i ambasadorëve shqiptarë ka ndjekur më shumë interes dhe shqetësim negociatës së zgjatura me ndërmjet Serbisë dhe Kosovës dhe dëshiron të shohë një marrëveshje burimtare sa më shpejt jetë mundur. Në faqen zyrtare thuhet se sa ja qëndron kundër presionit ndaj Kosovës që të pajtohet në formimin e komunave me shumicë serbe dhe beson se një person i tillë minon suverenitetin e Kosovës dhe inkurajon qëndrimin e Serbisë për mosnjohje. Sipas tij këshilli, zgjedhjet e imponuara mund destabilizojnë rajonin. Më tej këshilli i ambasadorëve shqiptarë tekson se kontributi edhe roli pasavancueshëm i BE-s duhet fokusohet në lehtësimin e një dialogu të drejtë që respekton pavarësinë e Kosovës. Çaja i bën thirrje BE-s për dialogun Kosovë-Serbi të caktuar negociatorën nga rangu i diplomatëve politikanëve të mirëpritur dhe të planuar nga të dyja vendet në mënyrë që të rritet niveli besueshmërisë të gjitha palët. Ky këshill gjithashtu kërkon që sjelljet e Serbisë, si përfaqësuese ruse dhe retorika e liderit të Republikës Srpska Dodik për ndarjen e saj nga Bosnjë-Hercegovina duhet të ndalen me çdo kush përpara se të jetë të përvonë. Ne konsiderojmë këtë si një recetë lufte, si një qasje që shkon në të njëjtën linjë logjike në agresionin rus kundër Ukrainës, thotë më tej këshilli i ambasadorëve shqiptar.